Altin, të falenderoj shumë për këtë raportim dhe të të uroj punë të mbarë, do të jemi në kontakt gjatë gjithë kohës. Të falenderoj. Faleminderit juve. Ndërkohë, si që thash, do të kemi tani në një lidhje Skype Labinot Ahirin, këngëtarin nga Kosova. Përshëndetje dhe Labinot, nëse më dëgjon? Sepse kemi për të na thënë çfarë ndodh me situatën edhe në Kosovë. Ai është gjithmonë i angazhuar me politikën dhe me çështjet publike në fakt dhe shumë i sensibilizuar me situatën e Kosovës. Ai ka vendosur të mbledhë fonde disa para për t'i ardhur në ndihmë. Labinot, më dëgjon? Po, ju dëgjoj. Përshëndetje dhe faleminderit që pranove ftesën. Të përgëzoj për iniciativën tënde, por më mirë se ti nuk mund na e thot njëri çfarë është kjo iniciativë dhe pse vendoset ta bësh. Unë fillimisht kam shpërndar afër 20-30.000 maska mbrojtëse për mjekët, për shqiptarët, për shkak mungesës që ka pasur në fillim të kësaj kohë së virusit, koronavirusit. Jam mundu me përmbledh disa raste që kanë pas nevoj, derisa Ministria u ka afruar, ato i kam kryer, tani e vazhdoj për 25.000 familje me asistencë sociale cilat janë në Kosovë ti të baje afru 800.000 euro për t'ju bler së cilës familje paku me gjëra ushqimore dhe ato higjene cilat ju duhet, për shkak se për momentin me 70 euro social nuk mund t'ja dalin dhe ata në këtë muaj janë në munges të parave, plus aso janë të mbyllur tani besa ka fillu ora policore dhe janë të mbyllur në për shtëpit e tyre, dhe më thani mungojnë gjerat elementare në familje të tyre. Dere më sot kam të buar afro 200.000 euro prej ditës e djeshme, uroj që brenda 3-4 ditët të përfundoj aksionin 800.000 euro, dhe të vazhdoj të shpëndoj në për gjitha komunat që janë me asistencë sociale. Labinot, që kur bërë thirjen, patë reagim nga artistë, nga politikan, patë atë reagimin që prite? Në fakt nuk përkram shumë nga artistës, dhasë nga politikanët, përkram shumë nga poplë, kështu vazhdoj me popullatën. Shumë raste kanë munguën, sa i përket përkraje sime, por disa janë që janë mundu me hedhë parat, sepse këtë rast në durën parat neve për me përmbush misionin cilin e kemi njësë. Te ne theme kështu se cili për vete pas taj në qovë se kanë më shirën, qovë se duhen të dhurojnë parat. Po këto momentu në menaj që askujtë si duhen parat, edhe është mirë që të dhurojnë për ato 25.000 familje. Nëse dikush ka dëshirë të bëj këtë gjestë, si mund të t'ju kontaktoj, ku mund të adresohet? Kam fundacionin tim Labinot Ahiri, është i publikuar, kemi qenë në televizionin KTV në Prishtinë, atë kemi të buar afro 103.000 duket, po 103.000 euro, po edhe pas taj edhe sot jemi këtu në zyrët e fundacionin ku jemi të i prit njerëzit përshka korës policore që ka vazhdu për e orës 4 dhe në 8 20 mbramis dhe tani e përfundojmë dhe pak vazhdojmë pratë nesër. Ata mund t'i hedhin parat në fundacionin tim Labinot Ahiri dhe të gjitha janë transparente që duhet t'i dërzojmë pasaj për ato gjërat ushqimore. Më falen se për më trasën shumë telefon. Ska probleme, rëndësi ka që të të marrin telefon dhe të duan të dhurojnë. Labinot, para se të mbyllim thirjen e bërë, nëse dikush dëshiron të bëj një donacion, më thuaj pak si është aktualisht situata në Kosovë. Si është? Të ne është vetëm një viktim me sa di, unë 61 raste janë të konfirmuara që janë të infektuar nga koronavirusi. Uroj që të ndalët kjo, krasimi me juve atje është pak më qetë, po gjendje politike nuk në pëlqen fare neve qytetarëve për momentin në këtë, si me tha, në këtë gjendje tja zhakonshme, që popullatat dëshiron diçka nga qeveria ose nga politikanët të japin shpres ose të sigurojnë masat mbrojtëse, gjërat elementare për ushqim, ata kanë vendosë diçka që të rrezikohet qeveria, gjë që s'është fare hishme për momentin. Kjo është dhimbshme për popullin tonë në Kosovë për momentin. Në fakt është dhimbshme në këto momente të flitet për politikë kur njerëzit kanë shumë nevojë. Ndërkohë që ka njerëz si ti... Kjo kohë është dashur me qenë uniteti i përbashkët, jo ndarja.
Ndërkohë që ka njerëz si ti që merren me angazhime publike dhe unë të përgëzoj edhe një herë. Rikujtojmë tek fondacioni yt, unë nuk po të pyes për muzikën, patjetër ti muzikën. E di muzikën. E ke gjithmonë aty dhe të falenderoj shumë për këtë lidhje. Uroj që deri kur ke vendosur që ti mbledhësh këto para Labinot, ka një datë? Unë kam një fëmijë, ato familje do të gëzojnë këto që ne kemi premtu, do të shkoj deri në fund, pavarësisht a bëhet një muaj a dy, unë do të qëndroj kështu me të bu paratë, shqiptarët janë zemër human, ne kemi gjenezën prej nom Terezës dhe na kalon si popull human dhe dim që edhe në këto rrethana që jemi të shumë të kufizuar janë të ja dalë njerëzit, janë të hedhë para, kështu që do t'ja dalë me shifrën 800 euro, shumë shpejt. E shpresojmë. Labinotën të falenderoj shumë për këto lidhje dhe tani shumë suksese jo vetëm në muzikë, po edhe në këto situata dhe iniciativa që ndërmerë. Të falenderoj. Falenderoj shumë, ju përshëndes, gjithë mirë të bërë po për shqiptarë. Falenderit. Ndërkohë që ne tani do të shkëputemi në pak minuta publicitet, rikëthejemi pas pak.